Do të hapmi ligjëratën me disa fjalë të disa prej dietarëve të muslimanëve, duke filluar nga Ahmed ibn Muhammed ibn Hanbel, Allah e mëshiroft, dietar i muslimanëve dhe imam i muslimanëve, tregon duke fol për dijen dhe duke fol për rëndësinë e hadithit. Nëse sot duhet dojë mos me tërheqë vërejtjen dhe me alarmue dhe me ngritë vetë dijen nga humbja e kohës. Pa tjetër e kemi si musliman dhe si besimtar dhe si njerës të cilët themi se duhet me hecë në rrugën e Kur'anit dhe Sunetit, me tërheqë vërejtjen nga humbja e kohës. Ku do qovë që humbët koha? Dhe këtë fjalë të sënë ka pru Muhammed ibn Muflih, El Hanbeli, Allah e mëshirof, njëni prej djetarëve të mdojtë të Hanbelive nga Imam Ahmedi, këna e ban të qartë neve se ku duhet me u dhanë sakrifisa jonë, mundi jonë, koha jonë, ku duhet mu hargjue ajo që ka neve Allah u gjellohane e ka dhanë prej begatis më të madhe cilë është jeta jonë. Thot El Hasan ibn Thawab, thot kale li Ahmed ibn Hanbel, thot më ka thonë Ahmed ibn Hanbeli, dëse ju e dini se Ahmed ibn Hanbeli është prej gjeneratave të vjetra, prej selefit, gjeneratës të dytë dhe gjeneratës shekullit të dytë dhe shekullit të tretë. Dhe maje me veti shekullin e dytë dhe shekullin e tretë. Dhe dëgjoje me vëmendje fjallën e Imam Ahmedit. Nga se njerëzit sot me atë emocionin e madhë, me atë entuziasmin e madhë të rjetëve, nuk i kushtojnë vëmendje këtyre fjallëve. Dhe thënë këte janë fjallë vjetra. Duhet me ecë me kohën. Duhet me ecë me kohën. Nërsa mundet më konë kjo koha, koha e gjehlit, koha e ignorancës. Dhe ti duke u mëndu me ecë me kohën, ecë me gjehlin, ecë me emocionin, ecë me padijen, ecë me sejnë dhe nuk të bëjnë dobi në ahiret. Andaj, shikon e qëfar fjallë ka thënë Imam Ahmedi në atë kohë, e që na jemi dikun edhe dhëtë shekuj pas. Thot, kale li Ahmedu, Ibn Hanbel, më tha Ahmedi, ma a'lemun nëse, fi zemenin, ahwaju minhum, ila talabil hadithi, min hadhe zemen. Ka thonë Ahmed ibn Hanbeli, thot ki Hasan ibn Thawab, thot më ka thonë mu Ahmedi, nuk di ndë një kohë, që njerëzit kanë mësë shumë të nevoj, për kërkimin e hadithit. Shekulli i dytë dhe shekulli i tretë. Shekulli i dytë dhe shekulli i tretë. Nuk di ndë një kohë, ma alem, Imam Ahmedi, që nuk jesh fjala e statusave të Facebookit. Imam Ahmedi, imami i hadithit, ma dje imami i sunnetit, dhe sa djetarë kanë thanë njeri ju, për më qujtë imami i sunnetit, dhe të më konë njerë imami i hadithit. Ndërsa nuk është kushtë imami i hadithit, më konë imam i sunnetit. Për shembull, sa për dallim, ka plot djetarë të cilët nuk janë në ehli sunnet kristal, ama ata janë hadith të mdhej, sikur që është Ibn Hajar El Asqalani, njëri prej komentuesve dhe shpjeguesve më të mëdhtë të Sahihul Buharit, nuk ka shpjegim më të madh se ai dhe më i mirë se ai. Ibn Hajar El Asqalani ka titullin Emirul Mu'minina fil Hadith, udhëheqësi i besimtarëve në hadith, ama nuk është imamu sunne, nuk është imam i sunnetit. Pse? Sepse Imam Ahmedi është kristalizu edhe në hadith, po edhe në ruajtjen e ehli sunetit në kornizat e veta. Ka thënë nuk di ndonjë kohë që njerëzit kanë më shumë të nevojë me lip hadithin. Atëherë, ku hadithi ka vluar te njerëzit, ku njerëzit kanë ditë me mijë dhe qindra hadithe përmendsh, me mijë dhe qindra, Imam Ahmedi vetë ka ditë 1000 1000 herë 1000, që bojnë 1 milion. 1 milion hadithe. Jo 1 milion hadithe, mos mendoni se janë fjalë të pejgamberit alayhissalam, 1 milion hadithe. Jo. Po për shembull, një hadith i ka 15 rrugë. Të çati hadithit nga 15 persona, nga të gjithë ka ditë. Një hadith tjetër i ka 30 rrugë, një hadith tjetër i ka 50 rrugë, e kështu me radhë. 1 milion rrugë të hadithit përmendsh për çdo njërin prej transmetuesve historinë komplet. Na nuk mujna me majtë historinë mend të një njerit, ka ka shkue, qa ka bëhe, me kanë takue, qëfar njeri ka qenë, qëfar karakteri ka pas, qëfar tabiati ka pas, qëfar vese ka pas, e kështu me radhë, a ka rrejnë dhe një herë. Një njeri, provoje, një njeri a mund është t'inkryje me sjellë këtë historinë e ti. Historinë e pejgamberit, alayhi salatu wasalam, për me pa dobësinë tonë.
Ndallë dhe shirë se e di historinë e pejgamberit sallam. Këta imame e kanë ditë historinë e gjithë transmitusit. Këta e kanë rujtë fejë. Neve me na e paslanë Allahu në rujtë nga devijimi. Ka dhe nuk di ndë një kohë që njerëzit kanë mas shumë di nevojë. Kjo e treta herë që përsëriti. Nuk di ndë një kohë që njerëzit kanë nevojë më të madhe se në këtë kohë për kërkimin e çka? Hadithit. Hadithit për nga merit sallallahu aleyhi wasallam. Kultu walima. E i thash, e pse? Pse në këtë kohë është shtes nevoja për me kërku hadithin. Ta shtoja në shekullin e dytë, për Ahmedi e ka pasë që nevoja shumë e madhe me kërku hadith. Në gjdo shekull shtoja 100 vite, edhe 100 herë ma shumë, edhe 100 herë ma shumë, deri në kohën tonë. Dhe sa kena nevoj na përmemsu hadithin e pejgamberit sallallahu aleyhi sallam, dhe shpjegimi Imam Ahmedit pse duhet me kërku hadithin në atë kohë shumë e në këtë kohë me mija herë ma shumë, ka thanë, kale, tha Imam Ahmedit, dhaharat bida'un, janë shfaq shumë bidate, janë shfaq shumë bidate, fe men lem jekun indehu hadithun, waqa afiha, e ai cili nuk është zotru si hadithit, s'ka me vete hadithe, a i bje në bidat. Dhe më thonë, Imam Ahmedi ka pasë, mbrojtësi nga bidatët, mbrojtësi nga lejthitjet, mbrojtësi nga devijimet e shumë ta. Në shekullin e ditën se ka pasë bidate, më s'folme për shekullin tonë. Për shekullin tonë ku bidati sistemohet, bidati programohet, bidati ka shkolla, bidati ka lloj-lloj ustadhi, njëri cili dime ta shfaq ti e bidatin në formën më të fuqishme që ti nuk i mundësi qysh me i bo demant atina. I vetëmi qëkiq, i vetëmi mbrojtës, i vetëmi mbështetës që ti ta njihësh të vërtetën nga e pavërteta, bidatin nga suneti, është hadithi. A sa njerëzët e mësojnë të hadithin? Shumë pak. Sa njerëzë sot e morin Sahih Bukharin dhe e lexojnë? Andaj Imam Dhahabiu ka thanë, Sahihul Bukhari duhet më lexu të njëjtën bashkë me Kur'anin. E merr Kur'anin dhe e lexon. Dhe e merr Sahihun e Bukharit dhe të njëjtën bashkë me Muslimin jashton. Qase një grumbull i haditheve janë përbashkë këta, disa hadithe janë të veçanta. Mirpo njerëzit nuk e besojnë hadithin. Pastaj ankohen nga shumë sende. Andaj neve sot duhet më dhan kohën në mësimin e hadithit. Në mësimin se pse hadithi i Bukhariut është sahih. Me vetë njonin prej muslimanve një pytje, shumë të vogël, mi thonë dikush, pse Sahih al-Bukhari është sahih dhe pse ki liber s'ka dyshim ta, qyshe argumenton, pse une me tapru një liber tjetër me thonë shkja sahih, e cilë janë dalimi me së tërë dëve, sa kena fuqi me argumentu këta, dhe me thonë aji e pasusi argumentit, argumentoj se që kjo fjalë është deri të pejgamberi alayhi salatu wassalam. Muslimanët e kaluar në këtë sejnë e i kanë ditë. S'kanë dishu në këtë sejnë. Andaj, thash dhja nuk është hajgare, po është shumë ma shumë se sa njeri ju mendonë se duhet t'i kushtu ko. Pasaj thotë, Muhammed ibn Muflih në livën e ti El Adab e Shar'ije, Edukata Shariatike. Edukata Shariatike. Ka thonë Sufjan e Thauri, shekullit të parë dhe të ditë. Ka ndru jetë në vitin 161 të hijrit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë kë imam i madh Sufjan ibn Sa'id al-Thauri, ma a'lamu shay'an yuradu bihi Allahu azza wa jall afdhal min talab al-ilm. Shikone, Sufjan al-Thauri ka thonë nuk di diçka me të cilën kërkohet Allahu. A këtë këto ligjarata, këtë ligjaratat e njerëzve, këta shkrimet, këta ibadetet, për çka bëhen? Me mëritë e Allahut. Çka? Këtë mundi njerëzve është me mëritë e Allahut. Nëse mëritë e Allahut, katër tekbire, japja edhe leja ata. Këtë mundi duhet me qenë me mëritë e Allahut. Shikone Sufjani, kje e zbërthen, nëse këto janë njerëz të dijes. Këto janë njerëz të dijes. Ka thonë Sufjani, nuk di diçka me të cilën mas shumë ti mujna me mëritë e Allahut, se shka min talib il ilm, se sa kërkimi dijes. Ahmed ibn Hanbeli në njëtin liber ka transmitu Muhammed ibn Muflih se ka thoni më Mahmedi, el ilmu la ja adilu hu shej, fjall alama e madhe e Ahmedi ka thon me ilmin zven kur gjo baraz, namaz, agjerim, zeqat,
çka dush për veprave për men, pa fund, deri në mëngjes. Imam Ahmedi e ka bo rëzimejen el ilmu la ja adilu hushej, si ilmi s'ka kurgjon. Si ilmi, kërkimi dijes nuk ka kurgjon. Andaj mas shundi që ka afrojt njëri ju ka Allahu Gjelle Gjelaluhu, është ilmi. Ka pas për djetarve, që kër i kanë gjithë disa libra të sa ti kanë kërku me vite, e ka kërku, kër e ka gjithë, që ka bo? Ka thonë, kër e kum gjithë që këtë libër, por shemë është një djetar, Ibn Daqiq al-Eid, ka thonë, kër e kum gjithë një libër për spjegimin e disa haditheve, ka thonë, kër e kum gjithë dhe kum kap me dorën teme, preja saj dite, unë e veç farzët i kum falë. I kum lanë sunnetët e ditës. Nuk jam këtu për me folë për Milan sunetet e ditës, se në asë nuk lezojna me ba Milan edhe sunetet e ditës nuk jetë kur gjo për neve. Mirë po, ki njeri i madhë, që ka ba? Ibn Daqiq al-Eidi, derisa djetarë për që këtë Ibn Daqiq al-Eidi thojnë, kush dim ja lezu librat Ibn Daqiq al-Eidi, dëshmonë e sa djetarë, se i ka librat shumë të ranë. Kër i ka mërë një shpjegim të një librës, të haditheve, ka thonë në tash veç farzët i fali. Pse? Se këtë kohën tjetër e hargjojnë në leximin e kësaj libre. Andaj ilmi nuk ka krasim me ta kurgjan. Ka thonë Mujahid ibn Jabr. Mujahid ibn Jabr, dërsa kini lezu tefsir, ati shpesh tëtë ka thonë Mujahidi. Ka thonë Mujahidi. Në njani prej djetarëve të salivit cili ka morë dije prej sahabëve. Mujahid ibn Jabr, Allah e më shirof, ka thonë talab në hadhe l'ilm. Këtu me këtë fjallë, edhe zgjeda këtë fjallë konkretisht, për të largu një dyshim. Qka shfaqet tek njeriu dhe si rezultat i dyshim njeriu e kërkimin e dijes. Shikoni çka thot Mujahid ibn Jabr, dietari i madh i muslimanëve, ka thënë talabna hadha al-ilm, e kemi kërkuar këtë dije, Kur'anin dhe Sunnetin. Walaysa lana fihi kabir niyya. Ka thënë dhe s'kemi pas dhënë një jetë të madh. Shikoni kur njeriu fillon me kërku dije. A e ka një jetën e pastër? Se ka një jetën e pastër. A dini pse se ka një jetën e pastër? Ka thënë Ibn Tejmije, së mundet njeriu me pas një jetën e pastër në ibadetet, derisa të mushet me dije. Se kush ja mëson një jetën? Dija. E ti kur të fillosh prej nxero, a mundesh me pas një jetën e plot? Së mundesh. Ven, ja fillon ilmit dhe thue, një jetën e kam kristal për Allah. Jo, kjo Mujahidi të regon se nuk është ashtu. Na kena kërku dije, ama se kena pas një jetën këtë për Allah. Pse? Sepse së mundë, se s'ki dije. Mirë po të qka thot? Mirë po thot. Thumë me rëzak Allahu e njët e ba'du. Pastaj me kërkalimin e kohës, me kërkimin e dijes, Allahu na i sjellin një jetët. Duk kërku dije, duke mësu hadithin, duke mësu Kur'anin, duke u thellu në kuptimin e Kur'anit dhe sunetit, e kupton se veprat zbahën për dikan që të përvecë se për Allahu. Ama kur? Duke punue. Duke punue. Dhe thot Jezid ibn Harun, djetari madhi muslimanë e ka qujtë imam dhehebiu Sheikhul Islam. Sheikhul Islam. I Sheikhullit të parë dhe të dytë. Ka thonë, talep në l'ilme li gajri la. Ka thonë, e kena kërku dijen li gajri la, jo për Allah. Jo për Allah. Mi po shikone, e ka kërku dijen jo për Allah, ama se kalon dijen. E ka kërku dijen jo për Allah. Dhe që kjo fjallë, e kena kërku dijen jo për Allah, transmitohet për numrit të madhë të selefit. Kena kërku dije, jo për Allah. Më konë të na, e shpallin, shka e shpallin. Këtë janë ngonë bura, ki kësa tut, e kena kërku dije, jo për Allah. Së janë për Allah, të kërku. Të na me në thonë, ki mashë Allah, për Allah, të e pranon, hesht. Heshti është miratim, miratimi është lafdrim, ekshtu me ratë. Së kena kërku të dije për Allah. Jezid ibn Harun, djetari madh i muslimanëve, ka thonë, fe ebe enje ruddena illa ila Allah. Ama dija refuzoj, me na qu vetëm se ka Allahi. Shikone? E kena kërku dije njo për Allah, se s'kena dit. Se fillim kër janis njeri ju me kërku dije, nuk di. Qka në për Allah, në qka sa për Allah, nuk e di se madhrija Allah të është me madhe se sa mu punu diqka e cila është e fejes për dikan tjetër. Mirë po, me mësim, me gdhendje, me edukim, me tërbije, atare fillon duke ungrit në shkallët dhe duke i pastru një jetet e tua. Duke i pastru një jetet e tua. Andaj edhe shpallja kur vjen tek pejgamberët pas 40 viteve. Pse? Se pjekët. Pjekët. Pjekët në shumë fushat të jetës dhe vjen. Andaj neve, çka duhet me bo, me këto çka e sinova, me këto
transmitimet të Imam Ahmedit, të Sufjanit, të Jezidit, Mujahidit. E para, nuk ka mas mirë të se me hargjukohen në leximin e fjalet për nga merit sallallahu alaihi wasallam pas Kur'anit. Pas Kur'anit. E dyta, mëse le shejtani me thonë se njetët si kanë patë qëta. Njetët mësohën. Njetët mësohën. Sikur që i mësojnë a fjalet duke u rritë. Që është mësohët njetët. Njëse këto janë fjalet cilat vendosën në zemër. Dhe njetët lëviz. Këtë lëvizje, njetët lëvizje, përmenëm, djetarët e ka përmenë, njetët lëviz. Kjo lëvizje që stabilizohet vetëm me dije. Stabilizohet vetëm me dije. Andaj neve duhet me e hargju kohën tonë në kërkimin e dijes dhe leximin e fjalëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.